aventurave të vikendit. Hakel, përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Si jeni? Mirë, faleminderit. Si jeni ju? Mirë, se dita e premte, cila para prim fundjavën, mirë. Po besoj okay. Jeni bo gati për vikend. Sigurisht, që ma di që në të ejnë në darkë, gati. Ok, shumë mirë, ashtu jemi edhe ne, po si do ta kemi kohën sot e këtë fundjavë që ta dim si ti kemi edhe planet. Në fakt, përsa e përket kushteve të motit, Republika e Kosovës gjatë ditës së sotme do të jetë në orët e para kryesisht me alternime, këtjellime, dhe vranësirash, vranësirat të shpeshta të cilat pritet të bëhen më të dukshme gjatorve të mesditës dhe pasdites duke rezikuar në një reshje të izoluar shiu, por këto reshje do t'jenë më të dukshme gjatë fundjavës, kryesisht gjatorve të pasdites dhe mbrëmjes do t'jenë prezente në territorin e Republikës së Kosovës, duke bërë që reshjet mos jenë tashmë në zonat izoluara, por pothuaj se gjithë teritori Kosovës të ketë prezencë të reshjeve të shiu, por jo vetëm reshje shiu, nuk përjashtohet mundësia e rebesheve të breshërit, do të jenë rebeshe lokale, por që do të jenë prezente. Kjo vjen dhe si pasoj e temperaturave të larta që ka përjetuar Republika e Kosovës së gjatë kësaj mesjave, kemi një rënje të menjëheshme të vlerave termike, duke bërë që maksimume të zbresin në 28 gradë Celsius në qytete si Gjilani apo Gjakova, dhe duke bërë shumë nga kjo rënje menjëheshme e vlerave termike, kemi dhe mundësin e krijimit të rebesheve të breshërit në teritorin e Kosovës. Por jo vetëm teritori Kosovës, po ashtu dhe Maqedonia e Veriut do të jetë në prezencën e vranësirave të shpeshta dhe reshjeve të shiut, kryesisht në Maqedoninë e Veriut më të dukshme reshjet e shiut do të jetë gjatë ditës së diel, por po ashtu do të kemi dhe në këtë shtet një rënje të ndjeshme të vlerave termike duke bërë që maksimumet të shkojnë rreth 32 gradë Celsius. Gjithashtu dhe teritori shqiptar pritet që gjatë kësaj fundjave të jetë në prezencën e vranësirave të shpeshta. Ditën e shtunë vranësirat më të fokusuara mbeten në zonat veri lindore dhe lindore të territorit shqiptar, duke bërë që kemi dhe prezencë të rreshjeve të pakta të shiut, por ditën e diel kryesisht gjatorve të mesditës dhe pasdites do të kemi shpeshtim të vranësirave, shtim të tyre, duke bërë që dhe rreshjet e shiut të jenë një pjesë të mirë të territorit shqiptar, ku vetëm një pjesë e vogël e zonës jug perëndimore të vendit tonë, zona bregdetare nga Vlora në Saran, pritet të jetë më e favorizuar duke patur vetëm prezencë të vranësirave dhe këtjellimeve të pakta. Gjithashtu dhe në territori shqiptar nuk përjashtohet mundësia e stuhive lokale të breshrit si pasoj e temperaturave të larta që kemi patur në këtë mesjavë dhe në 21 gradë Celsius, dhe pritemi që ditën e diel të shkojnë vlerat termike dhe në 34 gradë Celsius, vlerat maksimale. Kështu pra kemi një luhatje me 7 gradë Celsius, jo vetëm teritori shqiptar, por po ashtu dhe Kosova dhe Maqedonia e Veriut, pra kemi një luhatje të ndjeshme të vlerave termike nga mesjava që kaluam deri momentalisht në fundjavë, ku pritet të kemi një freskim të motit, dhe në fakt janë vlera pothuajse tipike për sa i përket muajit korrik, si në Kosovë, Maqedoninë e Veriut, por po ashtu dhe në territorin shqiptar. Ok, mirë Akil, duket se i tham gjitha apo jo, të falenderojm shumë për gjithë këto informacione sa i përket motit. Të urojmë një ditë të mbarë, po ashtu fundjavë të mbarë. Vikend të këndshëm, mirupafshim. Faleminderit, gjithashtu dhe ju. Ishim me këtë lidhje nga Meteoalp, ku siç e kuptuam gjatë këtyre ditëve do të kemi një ulje të lehtë të temperaturave dhe do të kemi disa ditë pak më të freskëta sa i përket motit. E që po përstej që na u ka ndarë shumë, sepse kemi pas një javë me temperatura ekstremisht të larta. Definitivisht. Fakt edhe sot viri që ishte pak ma freskët edhe mbrëm u bë pak ma freskët, se për ndryshe zakonisht nuk rrjet asë në banis mbrenda, asë në shpi mbrenda, kështu që hajër do të mësohemi me këto të lëvizjet e motit. Mirë, ne tani do të ulemi për... Lajmet, lajmet, arde.